Situata nga moti i keq në Shkodër duket se është stabilizuar. Në raportin e nxjerrë nga bashkia qarkut Shkodër thuhet se nga përmbytjet janë prekur 1685 hektar tokë bujqësore. Rruga e botit dhe ujësillësi oblika 1 janë jashtë funksionit. Nga përmbytjet janë evakuar 26 familje, 99 persona në total, kryesisht nga njësitë administrative Gurizi, Bërdic, lagja numër 4, lagja numër 1. Ditën e hënë, duke u nisur dhe nga përkeqësimi i situatës, u evakuan një numër i madh banorësh, 318 banorë të cilët u evakuan një ditë më parë janë rikthyer në banesa pas përmirësimit të situatës. Të akomoduar në konvikt mbeten 3 familje me 12 persona, ndërsa pjesa tjetër janë strehuar tek ta afërmit. Shtëpi me prezencë ujin nga përmbytjet në oborë dhe në brendësi të banesave janë 5 në total në lagjën numër 4. Bashkia Shkodër mbetet në gatishmëri me të gjithë kapacitetet e veta njerëzore, logjistike dhe akomoduese për të ardhur në ndihmë popullatës së rrezikuar nga përmbytjet e shkaktuara nga rreshjet e shiut dhe shkarkimet e hidrocentraleve. Në total në qarkun e Shkodrës Forcat e Armatosura një ditë më parë kanë evakuar 318 banorë, të cilët janë strehuar në konvikte apo pranë të afërmve të tyre. Gjithashtu janë evakuar edhe 57 krerë bagtish.